i bazuar në qina dhe mira fakte, në qina dhe mira fakte, dëshmon se me 14 maj u zhvillua farsa me turpshme, elektorale, pas diktaturës komuniste në Shqipëri dhe në Europë. Ky raport dëshmon se zgjedhjet e vitit të 2 majt të 2023 ishin një proces totalisht i kontroluar nga qeveria, një proces në cilin shqiptarët votuar në një presion si kur në njëherë më parë në 32 vite. Ndaj dhe, thash, duke qenë në përfundim të këtij raporti, tu informoj se ai do paraqitet javën që vjen para jush si një ekspoze tërësore dhe pastaj ka një projekt që do paraqitet qark pas qarku. Të gjitha problematikat e mëdha. Qëllimi është një dhe vetëm një, ndërgjegjësimi në respekt të votës lirë i qytetarëve shqiptar për atë që ndodhi me votën e tyre. Natyrisht, vetë kuptohet që ato rezultate falso Partia Demokratike s'mund të njohë kurrë. Këto ishin lidhur me temën e zakonshme të përditshme. Tani, ka disa zhvillime tjera, të rëndësishme, nga procesi me Gonigal. Pjesërisht, unë ju njoha ju, në një prononcim për mediat, por thelbësisht duhet të theksoj tani se ky dokument publik informon se ka zbulime të reja, discovery. Dhe me 26 korrik të 2023-shit, palët thot dokumenti, do më thënë, të akuzurit dhe mbrojtja, do mund të njëhen të shqyrtojnë zbulimet e reja.